Çmenduri. E mitura 8 vjeqe po luante me skuter në lagje, fqinji qëllon me plumb në kokë. Ju lutemi beni subscribe, Essato. Një krim i pazakont ka tronditur shëbat, ku një vajz 8 vjeqare u vra me armë zjarri nga fqinji i saj. Ngjarja ka ndodhur në Chicago, ndërsa mësohet se e mitura është vrar teksa po luante me skuter. Michael Goldman, 43 vjeq, fqinji i të miturës e qëlloi me plumb në kokë, pasi ishte ankuar për shurmë. Baba i të miturës ka reagur me njëherë, duke u përballur me vrasin, të cilin e ka qëlluar disa herë me armë. Autoritetet raportojnë se autori ndodhet në spital, ndërsa policia po heton ngjarjen e rënë.